Mas berberit Sevilles, berberi Belindës është ngjarja e ditës. Besoj se përtej asaj që jemi mësuar të shohim që arrestimi i rrallës, show i rrallës, janë dy momente që meritojnë vëmendje. E para, edhe ky është zyrtari që u arrestua pasi u dorëheq, ose të paktën doli lajmi mbi dorëheqjen e tij, që do të thotë komunikimi SPAK dhe zyra e shtypit e kryeministrit është korrekt, perfekt. Po them komunikimi, pastaj nuk e di a është planifikimi apo jo, pra s'duhet spekuloj. Por edhe ky është zyrtari që pra dorëhiqet dhe pastaj arrestohet. Si shumica e të arrestuarve të tjerë, kjo është momenti i parë. Momenti dytë që është shumë serios për mendimin tim, për cilin do që ka dy pare mend në lidhje me atë që quhet shtet formim apo funksionim të institucioneve, duke filluar që nga viti 2007 e këtej, po thuaj se të gjithë drejtorët e përgjithshëm të ARSH-s janë arrestuar ose janë në ndjekje penale. Ndaj ta bëra pyetjen. Tani këtu ka një problem. Që nga 2007 apo? Ka një problem shumë të madh. Që ka të bëjë me qeverisjen e vendit praktikisht. Si është e mundur që gjithë drejtorët përfundojnë në burg? Tani çka ka ndodhur? Nuk funksionon sistemi, s'funksionojnë drejtorët, janë urdhërdhënjet apo porositë gabuara apo çfarë? Se nuk po nuk pra ndjekja penale, spaku i tmerrshëm, i ky fort i tmerrshmi, nuk po e zgjidh ka problemin pra. Arreston një vjet tjetri prapë, e kupton? Pra nuk u zgjidh ka puna me arrestime. Pas ka i problem shumë më të madh se sa kaq. Tani ose vërtet kjo është një show shumë i madh, ose sistemi s'funksionon, ose ka shumë ose, sepse një njeri me dy parë më në kokë nuk mund t'i thot burgut hapu, shkoj ta marrë detyrë e të hynë burg mas kujdon mas sa kohë. Kush mund ta marrë detyrë sot në kushtet e sotme, realisht do të jesh budalla. Ose duhet të jesh realisht më, është vërtet. Sepse ti shkon atje me idenë që do ish në burg. Kështu ka ndodhur. Kështu po ndodh gjithë. Atë çka ka ndodhur? Çfarë është e vërteta? Pra në kuptimin e qeverisjes, kjo është një grop, është një vrim e zezë, është një provë e dukshme, e hapur fare që këtu kemi të bëjmë me një pjesë, me një element keq qeverisës, dhe tu nuk mëron dhe nuk fillon përgjithësia tek një drejtor, por është një sistem i tërë. Është një hierarki e tërë që me sa duket ka probleme. Duhet kujtoj një gjë që kjo është një drejtori që harxhon më shumë se sa 1/3 e buxhetit të shtetit në të caktuar në vit. Është një drejtori shumë e fortë në kuptimin financiar, që do të thotë vëmendja qeverisë duhet të ishte shumë më e madhe, nevoja për transparencë duhet të ishte shumë më e madhe, rregullat e prokurimit duhet të ishin shumë më të rrepta. Dhe në qofse, se ka dhe i problem tjetër, dhe në qofse në sipërmarjet e ndërtimit të rrugëve ne shohim 2 emra, 3 emra, dhe në vetë drejtor këtë dushë, kupton? Është qartë që tender s'ka, është qartë që gar s'ka, është qartë që dhe më ka shumë element brënda kjo, nuk është qështja thjesht arrestohet edhe hajde t'lajm hesapet, e kupton? Unë nuk e di si është qështja e këti. Po pra, leta bëra pyetje. Realisht nuk e di, sepse unë nuk mund të flas dot. Jo, as ne, nuk është do të bëjmë gjyqin dhe do shojmë qështjen si... konkret. Por që ka i problem në këtë sektor, ka i problem në këtë sektor. Dhe që nuk fillon, në nuk marrën kjo punë të një drejtor rrugësh, edhe kjo është e vërtet. Kështu që SPAK-u në qofse duhet të ishte eficient, duhet ta kishte ngrejt pak stekën, duhet kishte të përdor teknika hetimore shumë më sofistikuara se sa thjesht kontroll banese, arrest e kështu me radhë, dhe me që e mora fjalën, ka edhe një element të tretë, që unë vazhdoj të insistoj, dhe vazhdo nuk e di çfarë proteste duhet bëj, më shumë se sa të shprehen për këtë gjë, që është e pa pranushme, është e pa pranushme, e pa pranushme, sa rrogja ka kjo? Që shkon policia, SPAK-u, BGH-ja, dreqi i birin në shtëpi dhe të nesën del në gazet, del në media, çka kishte në shtëpi ai? Kujt i duhet kjo? Kjo është shprima. Dal në pazar, çka ka gjetë në shtëpi ai? Pse ka shkuar në shtëpi këta? Për ti tregu se çka kishte në shtëpi ky? Kujt i duhet çka ka në shtëpi? Shtëpia është çështje private, mo. Hyri shtetin në shtëpi edhe të tregon që kishte gjetën piktura, një histeri kolektive, një maskaralëk, një çebësirëk. Kjo nuk është shtet, kjo është pislëk.
Që sot e kanë bërë gjyqin ati? I gjetën piktura, fillojnë historia, ku i bërë, pse i bërë, ditë bëjë, zvejtë bërë, arra maskurizit, piktori tjetëri, fillojnë batutat kolektive të një drejtësie të shpërdaluar kolektive. Kjo është e papranushme. Okay. Totalisht e papranushme. Nasë një shtetë nuk e gjendit, nasë një vend demokratik nuk e gjendit këtë. Është konfidencë më, ata që hynë në shpi, në emër të ligjit, që hynë në shpinë private të tjetrit, duhet ta dinë që janë në shkelje të rregullave. Dhe është një rast, janë raste shumë të rralla kur ti hynë në privatësinë atij dhe e ruan vetëm ti, çep gojen. Ti që e di, ti inspektori i BKH-s, a ç'a drejtë që njeni? Nuk mund të dalin media kjo. Turpë faqja zezë.